Nëse mendoni se keni parë vreshta mjaftueshëm të bukur si ky në krutit të lushnjës, nuk keni parë askund. Ky është një rush me kokra gjigante dhe me peshë të madhe. Veshuku që unë kam në dorë peshon 5 kg, por pronarët e këtij vreshti kanë arritur të prodhojnë masivisht dhe veringe rushi që peshojnë deri në 8 kg. Ka zgjidhje edhe për ata që kërkojnë sasi më të pakët se pesha e bistakut. Do s'do të ai do marr 1 kg 2 kg apo tjetër. Jemi ne të detyruar që ta presim si mas peshës. Peshës. Tu është punuar shumë mirë me plerat kristalor, me pika, me spërkatit gjethore, edhe çdo gjë spikat vetë tek rendimenti. Pavarësisht kushteve të motit të cilat nuk ishin favorizuese këtë vit, Ferdinand Lupo synon që në një dynim tuk të marrë deri në 80 kuintal rush.